zbulohet biseda mes nënës Sibelës dhe Altin Çokut para se 27 vjeçaria të kryente vetvrasje. Nuk janë të vërteta ato që ka thënë Altini. Në një lidhje telefonike me një emision televiziv, ka qenë nëna e Sibelës, e cila ka folur për Altin Çokun pasi ky fundit kërkonte pastruese. Në një lidhje telefonike në emision televiziv, tha se ishte mamaja që e njohu Sibelën me Altin Çokun pasi ky fundit kërkonte pastruese. Motra ime, mamaja e Sibelës, e ka njohur këtu në lagje, i ka thënë Altini që njeh njëri për pastruese se më duhet një person për të pastruar shtëpin, sepse e kam nusen shumë sëmur. Dy ditë ajo nuk shkoi sepse i tha kur të kem nevoj, do të telefon Noiun. Këto foto e kam parë në rrjetet sociale. Nuk është Sibela ajo foto, Sibela ime është 50 kg njeri. Ajo foto që ka hedhur është me flokë të zeza dhe shëndosh. Mbesa është me flokë të kuqe dhe dobët. Nuk janë të vërteta. Ato që ka thënë Altini ka qenë shumë e qetë dhe rregullt. Telefonin e ka policia të Sibelës, një telefon, nuk ka kamera sigurie, ka thënë tezja e të ndjerës.